was a definition of a question is a short sentence. Umberto Eco e përkufizonte pyetjen si një fjalë të shkurtër me pikpyetje në fund. Përshëndetje, unë jam nga Shqipëria e Madhe. Nga Italia, nga Shqipëria e Madhe. Mirë, si jeni? Mirë, faleminderit. My question is, you folët për nevojën e një leadershipi në një botë shumë polare e shumë paqe, por Bashkimi Evropian ka nisur një iniciativë për sigurinë e vet. Dhe tashmë ekziston mundësia për të përjashtuar Turqin për shkak të keq kuptimeve dhe problemeve me politikat e brendshme të Turqisë. Si mund të luajë Bashkimi Evropian rol në skenën globale në qoftë se kemi një problem të tillë me politikën e brendshme të një pjesëtari themelor që është Turqia? Dëgjoni, Bashkimi Evropian është një pacient me 27 mjek, e jo vetëm 27 mjek, por të 27-ët janë mjek patolog dhe kjo e bën edhe më të ndërlikuar gjën. Por it's also fair to say that vlen po kështu të thuhet që ajo çfarë ka ndodhur që prej agresionit rus ka qenë pozitive, shumë pozitive, sepse në vend që të bëhej më i përqar, Bashkimi Evropian u bë më i bashkuar dhe po kështu edhe në opinionin publik nevoja për unitet, për të qenë bashk, për të mos u larguar si pula, është bërë e qartë. Po të kisha përgjigjen e një pyetje kaq të madhe, do të kisha kandiduar për the King of Europe. Të bërë mbreti i Europës, por nuk jam në qëndje të përgjigjem, t'ja përgjigje për të gjitha pyetjet. Ajo çfarë di dhe të gjitha ata që kanë një logjik din është që është një projekt ende i papërfunduar. Është ende në gjysmën të rrugës. Nuk është ende ajo çfarë etrit themelues pan në vizionin e tyre e nisën ta ndërtonin. Kështu që vendimi që do të merret është të përfundohet ky projekt dhe të bëhet një forcë e mirëfillt në një lojë tërësisht ndryshe apo të vazhdohet e të tërhiqemi zvarr në këtë lloj mënyre dhe të bëhemi gjithmonë më të parëndësishëm. Dhe kjo është shumë e qartë për mua, sepse kur shohim shifrat, Bashkimi Evropian apo Europa si e tillë, ashtu si shpres kryeministria juaj që pati instinktin për të mbështetur e ndërtuar punën te një traditë e vjetër franceze që nisi nga abati Shën Pjetrit, i cili në traktatin e tij për paqet përhershme ishte mjaft i qartë. Po ta lexosh sot abatin e Shën Pjetrit, i gjen të gjitha përgjigjet. Se si ky kontinent mund të ketë paqe të përhershme. Ai përfytyronte një kontinent që ishte i bashkuar. Dhe gjeni se nga perëndimi në lindje nga Franca në Rusi. Abati Shën Pjetrit. Emmanuel Macroni e shtyu më tej kufirin duke i dhënë jetë asaj krijese që quhet Komuniteti Politik Evropian. Tani sa u takon shifrave PBB-s, popullsisë, kështu me radhë, po ti bësh bashk 500 milionët, është një forcë e jashtëzakonshme, por nuk është një vend. Kështu që Bashkimi Evropian and it's an organization and it's whatever political organizat apo projekt politik, por nuk ka as edhe një metër katror të vetin. Çdo metër katror i Bashkimit Evropian është metri katror i dikujt që është pjesë e tij. The answer is to përgjigja është ti përgjigjemi kësaj pyetjeje. A duam të shkojmë përpara me projektin apo do të vazhdojmë
t'i bëjmë të dyja në të njëjtën mënyrë dhe të shpenzojmë sasi të jashtëzakonshme parash për të militarizuar Europën me pasoja të cilat shpresoj që kam gabim që shpresoj të gjithë ata për cilëve përpiqem të mësoj të kuptoj e kanë gabim që për pak vjet do t'jemi të thyer, do t'jemi pasgjë, dhe do të kemi armë, do të kemi mjete luftarake të ruajtura ndërkohë dhe të jetë pjesë, do të kemi një histori pak knaqësie kështu me radhë, nuk po flas për revolucion, sepse fjala revolucion pikërisht të vend në cilin po flasim nuk është shaka, nuk është diçka si në Itali apo në Shqipëri. Kemi ndjekur kryeministrin Rama në fjalimin e tij në forumin e paqes në Paris, një nismë e iniciuar nga presidenti francez Macron.